Rikthehemi pas kësaj hapësire të shkurtur publicitare. Sot janë zhvilluar edhe dy ndeshjet e fundit të grupit A. Gjermania, që ka barazuar 1-1 në dimite me Zvicrën dhe siguron vendin e parë në grup, ndërsa Zvicra kualifikohet si vendi i dytë, ndërsa Hungaria fitoi 1-0 përballë Skocisë në minutën e 100 duke u pozicionuar në vendin e tretë në grup. Por le të shohim më me detaje se çfarë ka ndodhur në këto ndeshje. Gjermania barazoi me Zvicrën dhe merr vendin e parë në grupin A. Pancerat e nisën takimin më mirë duke qenë më kërkues në fushë. Andrish realizoi, por arbitri italian Daniel Orsato, pas rishikimit edhe me sistemin VAR, anuloi festën gjermane për një faull të Musialës ndaj mbrojtësit zviceran. Në momentin më të mirë të Gjermanisë, Zvicra realizoi pas një aksioni model, Froiler pasoi për ndoje brenda zonës dhe ky fundit me qetësi në poshtë portierin Neuer. Edhe në pjesën e dytë të zotët e shtëpisë bën çmos për të barazuar rezultatin dhe arritën atë vetëm në fund me Füllkrug dhe kaq mjaftoi që Gjermania ta mbyllë para grupin me 7 pikë, ndërsa Zvicra e dyta me 5 pikë. Në ndeshjen tjetër të grupit A, Hungaria fitoi 1-0 me Skocinë. Goli i takimit u shënua në minutën e 100, pasi arbitri akordoi 12 minuta shtesë. Hungarezët ishin ata që diktuan lojën me shumë raste përballë portës, por pa arritur që të finalizonin sakt. Në minutën e 41, një goditje Orban me kokë preku traversën, duke i mohuar festën hungarezëve, dhe në pjesën e dytë ritmi i lojës ishte ulët dhe kur mendohej se takimi do të shkonte drejt barazimit me rjeta të paprekura, hungarezët shënuan me anë të Kevin Kosboth. Pas mbylljes së grupit A, Hungaria renditet në vendin e tretë me 3 pikë.